Konfliktet në familjet kosovare janë të shpeshta dhe ka raste kur eskalojnë në dhunë fizike, psikike, por edhe në kanosje serioze. Për pasoj, policia jo rallëherë detyrohet të ndërhyjë në situata të tilla, siç ka ndodhur mbrëm në Ferizaj. Sinjali mëson se këtë herë në rast janë përfshirë babe birë, që u kapën pas një konflikti verbal, që kanë pasur lidhur me punën e që përfundoi me raje brutale. Burimet e sinjalit brenda prokuroris kanë bërë me dije se fillimisht djali po dyshohet se e ka sulmuar fizikisht baban, teksa ndodheshin në një lokal, e më pas dhuna ka vazhduar edhe më tutje. Sipas informacioneve të para, djali po dyshohet se ka tentuar ta godas baban me vetur, por pasi si arriti i ka shkuar nga mbrapa dhe e ka sulmuar me një kubes betoni. Për pasoj, viktima ka pësuar lëndime të rënda trupore dhe ka marrë trajtim mjekësor, ndërsa policia e ka arrestuar personin e dyshuar dhe i njëjti është shoqëruar në stacion policor. Pas përfundimit të procedurave policore, prokurori i shtetit ka urdhëruar që ndaj tij të iniciohet rasti në ndyshimet për kryerjen e veprës penale, lëndimi rëndtrupor dhe djali i dyshuar të dërgohet në mbajtje. Lajmin e ka konfirmuar edhe policia rajonale në Ferizaj. Është arrestuar i dyshuar i mashkull kosovar pasi që pas një mosmarrveshje me viktimën mashkull kosovar, i njëjti e kishte sulmuar fizikisht viktimën duke i shkaktuar lëndime trupore. Si pasojë e lëndimeve, viktima ka pranuar tretman mjekësor. Pas intervistimit me vendim të prokurorit kujdestar, i dyshuari është dërguar në qendrën e mbajtjes.